nga Mehmet Çullaku, Ifshati Çubrel, po banoj në Skënderaj. Sa vjeç jeni? Unë tash i mbush 67 vite. Me shëndet, si i keni punët? Përgjithsisht është mirë. E falenderoj Zotin që na ka dhënë këtë mundësi që të jemi deri në këtë moshë. Po, po më tregon çka bën gjatë ditës, çu she ka lënë ditën ti si pensioner tash? Unë përgjithsisht, edhe pse ju marr me aktivitete të ndryshme, prap jam aktiv. Përgjithsisht kohën e kalojmë. Unë jam edhe antar i një shoqate, Pengu i Liris, në Skënderaj, që merret me të zhdukurit, marr aktivitete me ta, po në një farë forme, tash ko marrë edhe një cilësi të trajnerit në mundje. E kemi klubin në Skënderaj, që para një javë, faktikisht, zanum vendin e parë, të dytë edhe të tretë. Pra kishëm tri medale, të artën, të argjentën edhe të bronzën. Po du me ju këthy pak në ko, po atë kujtohet kur keni qenë fëmi, qëfar fëmiri e keni pas, si e keni kalu ditën si fëmi? Po zakonisht tash kur je në bashkësin familjare edhe je prej fshatit, zakonisht dita kalon me, që shme thonë, urnat që i ke marrë nga familja. Përgjithsisht, na prej orës 8, deri në ora 12 kemi qenë të përfshirë në shkollë, edhe masi që kemi kry shkollën, faktikisht kemi arë të shpia, kemi kry atë shuajtën që na ka taku, edhe faktikisht na ka ndonë mundësin me dalë ose rujtje në baktis, ose në i aktivitet që është donë prej kry familjarëve. E përmendet që i keni rujtje dhe baktin, po sa keni dit me i rujtë, a ka pas në të një rast kër ju ka humbë në të një ljopë ose dele? Po kemi pas edhe ato raste, faktikisht që edhe na nuk kemi qenë qaq të disiplinuar, si me thonë, në atje, shumë herë jemi, ndoshta jemi abit të lujt me top, ose të lujt në do një loj që ka qenë për para, edhe në një farforme kemi pas edhe munges të baktive. Pa ju kanë thonë në shpejë ndo një gjë për humbje në tyre? Po, ato kanë qenë të domosdoshme, se nga familja e kemi pas edhe qërtimet, që në një farforme është dasht të balafaqohesh me ato që nuk e ke kry detyrën si duhet. Po, po thomë, familjarët kanë qenë edhe të mirë kuptushëm, sepse në atë ko kemi pas edhe botën shtazore tegër, që në fshatin Qubrel kemi pas ujqë, kemi pas ari, që kanë ardhë dhe kanë sulmu për shambull kopen, në një farforme t'i s'ke pas mundësi që t'balafaqohesh me ta, edhe ajo ka kry punën e vetë. Po, so ka qenë e vështirë edhe me qenë në shkollë, edhe me i rujt baktin, tek puna e mësimit? Po, në atë ko, nëse krahësohet ashtë mësimi sotë, mësimin e të kalumës, një farforme programimi ka qenë ma i mirë, sepse edhe mësimi është majtë ma mirë, kriteret kanë qenë ma të forta, edhe kush ka deshtë me mësu, ka pas mundësin që me vete ta marë fletoren, ose me i krypë detyrat e shtëpis, ose në një farforme me i marë me i mësu njësit mësimore që i në dhonë nga mësimdhënësit. Po, so ka qenë e vështirë me i siguru gjërat materiale në atë ko, librat, fletoret, ose dhe ljopsat? Fatëbardhësisht, prindim ka punua, edhe na kemi qenë 4 vlazër dhe 2 motra që kemi kry shkollën. Mirë po ajme punën e vetë, me ndjerëse në vetë, na ka dhonë mundësin që na në një farforme të arrimë sot ku jemi. Cilin e falenderojmë, po thomë, nivellet ma të lartë. Po thomë, antar jetoj shë në familje në atë ko, a kene jetu edhe me migjallar, e familje pak ma të gjanë? Po, në familjen time, për shamëllë, kemi qenë 25 antar. Faktikisht, vlaznit kanë qenë të martumë, unë kam qenë i martumë, edhe fëmijët e tyre, dhe në një farforme, ja kemi arritë medalë. 6 kemi qenë të punësumë, edhe
tani nuk kemi pas probleme me të ardhmet e familjes. 6 antar punojshi për me mbajt atë familje? 25 po. Antarëshe, po. O sa ka qenë kjo e vështirë? A ka qenë e vështirë për me mbajt atë familje të madhe? Tu e pas parasysh që keni punu vetëm 6 antarë? Po, edhe pse kërkesat kanë qenë shumë të mëdhaja, sepse tu e marë parasysh dikon 8 në zëndës kanë qenë në përshkolla, qoftë mesmet, qoftë fillore, qoftë në fakultet, mirë po ja kemi dalë. Dë më thonë, kry familjari e ka bo një farë kalkulimi, që shme thonë matematikor, që në një farë forme të përfshinjët edhe ushqimi, edhe veshëmbathja, po i ka kushtu rëndësi të veçantë shkollimit, që në fshatin tonë, po e zamë, atje nuk mund të gjesh në shkollën e mesme. Dë më thonë, të gjithë kanë qenë të përfshim në edukim dhe në arsimim që kemi me fakultet, qoftë doktor shkence, qoftë mjek, qoftë jurist, qoftë të gjitha profilet i kemi, po ja kemi arrit. Edhe pse e rallët, them ashtu se rallët që ndokush ka arrit me u arsimu diri në atë fazë, në po, kemi pas edhe të tjerë të cilët në një farë forme nuk e kanë pas gjendjen ekonomike të mirë, fatkeqësisht kanë mbet ndoshta shumë në zonës të cilët kanë pas një hori, mirë po ajo ona financiare i ka pengu që të tregojnë vetë vetën dhe të arrinë atje ku kanë dashtë, të realizojnë ëndrën në vetë. Po jo, që fanë zonës i ke qenë, keni qenë, a ju kujtohet? Une faktikisht kom pas notat e shkelqyshme, sepse edhe vlavi im ka qenë për para në pësim dhe në si matematikës, edhe ajë në një farë forme nga ka përgadit dhe nga ka eduku që mos në besim në pragu në shtëpis, se dhe motrat kanë qenë të shkulluara, po ja kemi arrit. Po ju pastaj që farë shkollimi e vazhdut? Unë kam shku, masandej, kam kry landën e matematikës, mirë, po mu ka dok pak si landë, e veçantë kom shku edhe landën e fizikës që të dyat i kom studiu, edhe për 20 vite kom ligjeru landën e matematikës edhe landën e fizikës. Po si tu duke veçantë, pak ma e vështirë matematika se landët e tjera? Apo pse tu ka duke ma e veçantë? Për mu, masi që vlavi ishtin për para, do më thonë në këtë profesion, unë isha i para pregaditun, sepse në atë ko e kemi pas të domosdoshme që të arrim, dhe më thonë, ata ku dëshirojmë të jemi. Kom shku hapat e vlaut, landën e matematikës, a më ka para pregadit për para dhe kur kom ardhë për shambull në ordë, sidomos në gjimnazë që ka qenë për para në shkencët matematikore, unë kam qenë i përgaditur që shumë herë kom ranë konflikt me profesorët e lëndës e matematikës. Gjatë zgjedhjeve të detyrave, aje ka zgjedhë me një metodë, unë kam shku edhe kam thonë, a ka mundësi që të zgjedhët edhe ndryshe. Edhe kemi ranë një farë konfrontimi, po për para ka qenë ndryshe, se në zënsit faktikisht nuk kanë pas të drejten e bisedes. Do më thonë, unë po thonë kështu edhe ashtu kam bedhë. Mirë po tash, faktikisht, unë i marë për para sa kum punu, tash prej 2000 e knena, në një farë forme kemi pas një mendim tjetër, mendim kritik ka mujtë me shprejë. Si cili mendimin e vetë edhe, në një farë forme nuk kemi qenë, që shme thonë, stopus të një veprimi qoftë të nëzënsit, qoftë edhe të kolege. Po thotë mungën të shkoha, mjep, mësem? Po faktikisht është munges, unë munges e madhe, se tjetosh edhe të veprosh për 20 vite në procesin edukativ arsimor, të mungojnë nëzënsit, se shpesh herë shkoj edhe vizit shkollave ku kam punua, mirë po është knaqësi kur nëzënsit dalin, si kur bletat edhe më përqafojnë, më ledhatojnë, është një krenari, po tash vitet e bojnë dë vetën. Vjen koha që
edhe njeriu mundet mosha edhe duhet me dalin në pension. Po cila është këshilla që u a ke dhënë gjithmonë zënësve? Po përgjithsisht, se cilin zënës, në aspektin mas pari tjetë aspekti edukativ. Se nëse një nxënës nuk është i edukuar, nuk e ka bazën edukatës familjare, ai faktikisht le të jetë më i miri, në një farë forme nuk mund të jetë i dobishëm për shoqëri. Po edhe aspekti arsimor, se të gjithve ju kom dhonë atë qka unë e kom ujtë. Mirë po, është knaqësi, që në gjithdo vend që kemi shkue, faktikisht e kemi përfaqësu shkollën tonë edhe komunën tonë në mënyrë të dinitetshme. Po dasma që shë jënë bo në atë ko, atë kujtohet? Po edhe dasmat, faktikisht në kohën e kalume, si në gjithdo fshat, se se cili fshat i ka karakteristikat e veta, kulturore artistike, dhe më thonë, të ne, organizimi ka qenë mas pari, kry familjari, edhe për çdo veprim që është bon, jënë bon organizimet të mbrendshme, mas pari të familjes, mande me miq, me shok, me dashamir, edhe faktikisht u bon, kish me thonë njoftimi, i ma shkullit me femnen, ose me shkusi, ose faktikisht në përmes të njafshme që i kemi pas, ku ka qajo që i kemi mirë, apo në me shku me që mësitin, apo diska tjetër edhe, që për shambull nona ime, në atë ko, faktikisht ka qenë në betejë në Shapapullushës në Rezal, edhe prej atyhit e kanë pru derin Laush me kualë, edhe baba e ka marë për nuse. Dhe më thanë, kohë e luftës, mirë po dasmat, faktikisht nuk jënë dalë asë njerë. Po jo, si e keni gjithë nusën? Une, kum pas rastin, po thonë që të shkoj vetë, masi që kum punu në Skënderaj, e kum taku bajzën, që sot e kam bashkëshorte, kam shku të familja saj, e kum ku kërku dorën, e tyne vetë njëherë, mirë po prindi i saj për me qenë ma i sigur, faktikisht më ka thonë që ti duhet me pru ose babën, ose vlavën, ose diçka që në një farë forme të bëjmë zyrtare fejesën ose martesën e dy qiftëve. Po e pasaj, a keni bërë dasëm? Po, po dasëmat zakonisht në fshatë organizohen në mënyrë shumë të mirë. Sa ditë të zgjatë ke ajo dasëm, si shko ke organizimi, ushqimin, kush e përgatit ke? Po na përgjithsisht, që shme fillu prej të ajtes, faktikisht kur u qitë fjallë anonsës, ose faktikisht që është marë prej mikut atje një datë që duhet bashkohen në dy qiftet, do me thonë organizimi ka qenë prej me nxes në ora 5 ora për shambull, të e marë pisa, të i vendosin kokë, edhe kanë fillu defat për hapjen e në rreth që faktikisht nese ose të dilën kemi dasëm. Po, sa de kemi i banusja pun të shpis? Në atë kuj kanë mësu ma herët, prej kur kanë qenë vogla? Për mua, për shambull, ka qenë diçka krej tjetër. Sepse mu mëra që ta marë vajzën e qytetit ta qoj në fshatë. E një farë forme, nëse shihet tash punet që i kishin e qytet, janë kontraverse me punet që zhvilloheshin në fshatë. Na, masi ishën familje gjithë shkollum, kemi pas raste shumë herë që odat atëherë që kanë qenë, me qylyma, me jana, me këto, edhe tash nusja nuk dike faktikisht se si regulohet oda. E që i shumë hajtë regulohet odën, ajo mbetke dy orë. Edhe i që isha motra të kesh këqyrë më si karot lik nusës dikuna, po diqka qka zhjetë që zdullë bajerë. Edhe ajo faktikisht
Vend që me vendosë për shambull qeber me arë deri në fund, e me qitë ka stakun atje nalë, ajo i me qinë kom të saja, ajo thike nuk po mujmë i të hjek me kone e rafsht, për shambull ajo si përfaqë. Mirë po më vonë e merë edhe përvojën e vetë. Ajo ishte mësu për shambull që gotat edhe endë me i la në qeshme, që i kishin për shambull i sjelësin këtu. Te na ishte një kontrast shumë i madhë, se u dufke për shambull në bunar, ose në pus, 20 metra për shambull me nxjerë një ujin, e masandej faktikisht me i la ato. Po mungesë për bojes, ajo një gotë u dufke me kofë për shambull me jacit aty, edhe unë shumë erë kesha me tha që e ka banë. Po unë po mendoj si qështu lahet ajo. Edhe tash që në konë për shambull në atë ko një kofë plastikës për shambull që i kemi pas, një unë bushke me ujë këtu, një tjetër këtu, edhe tash një në nënë i vendosëm endë apo gotat, u shpërlajshin pak e tani me ujë tjetër për shambull që të kryet ajë proces. Po sa ju do ke vështirë nusës prej qytetit marë në fshatë dhe me jetu me një familje të madhe, se po besoj masi ajo në qytet ka jetu me një familje matë vogël? Po, po. Familja tyne e ka qenë edhe këtu e ngritun, edhe ka qenë respektuar në qytet, mirë po tash është shumë e vështirë, mirë po kure ke për shamo atë hormonin familjare, edhe të mirë kuptojnë edhe njerëzit, vinë deri të mësu gjonat. Edhe ajo ja ka rritë që më volë, faktikisht tonu përbeshin krytë të saj, ose e mirë, ose e sjeshme sa kënjena. Mirë po, ajo procesi edukativa simbolë për shamë nuk i ka mungue. Mirë po, gjonat praktike që jënë bënë, aty për aty mërën dhe shtepis, do shta nuk i ka pasë në qytet, edhe do shtë më balafaqu me problemet që i ka ndalë mërënda për mërënda. Sa fëmi i keni tash? Une i kam 2 djemë, mirë po i kam edhe 3 nipa. Vajza nuk pas ke heqë? Për fatë, po thomë në familjen tonë, nuk kemi pas rastin. Bile, fëmijën e tretë, djali kërë ka njësë me nusën, na jemi shku edhe i kemi ble robet për një vajzë. Edhe ja kemi nëzit emrin princesh, që të mërtohet. Mirë po kur shku, masandej, na dollë djallë. Edhe nuk patëm fatë të kemi në familjen tonë vajzë. Sepse pa vajza, familja është e shurëtët. Për mu është knaqësi dhe krenari me pas një vajzë. Po si jeni ndje kur jeni bo prend për herë të parë? Ishte një ndje një veçantë. Faktikisht, tash avanturat e dy të rive, duhet me dolmos në bikëshyrën e familjeve të tyre, edhe është një ndje që duhet kryosh familje. Për mu ka qenë knaqësi, edhe për fatin isha në Shqipëri. Është një vend Driloni, atje, edhe në bazë të ati vendit e mërtova dhe emnin e tjetit, Drilon. Po e kur u bon e gjësh, qëfar ndjenje ishte? Thojnë që një patë e mbesat i dënë ma shumë se e fëmin e tu. Po është një ndjenë shumë ma e veçantë. Mirë po në kohën kër ne kemi punua, faktikisht nuk je kemi kushtu kohën fëmive tonë. Për ata, tash jemi ngenshëm edhe ju ofrojmë të gjitha mundësit nipave. Po tash, sa po të pëlqejnë dasma që shpo bohen? Nëse e shohim të kalumen me tashmen, faktikisht atje po mbesin dy gjeneratat pa përfshime në dasmat e sotme. Po e marim pleqt plakat, jesin të pa përfshime. Po ashtu edhe fëmijët, sepse organizimet e tashme, faktikisht janë shumë më të mira, mirë po nuk e kanë atë kënaqësin e përparme, sepse ty të vjenë për shambull me 6 vetë ose 12 vetë jetë në një tavolin, mirë po mundesh edhe mos më i njoftë. E tash bas bisedimi mrenda për mrenda, objektit,
plus zhurma e madhe që vjen prej muzikës, po mbetet qajo shije ushqimit, edhe kur gjë tjetër nuk mundesh me marrë diçka të veçantë që ose ndonjë vallëzim për shembull që mund të bosh me partnerin apo me disa të afër, nuk po ka atë jeshin edhe knasin që e kemi pas ma përpara. Ta shkoha ma ndryshe sa të herë, dasmat ma ndryshe, tradita të hapëruhen. Te na shkojnë shumë mirë. Na edhe pse për shembull organizohet dasma, asnjëherë nuk e bojmë për jashtimin e boshës së vjetër. Gjithsesi i marrim gjyshet, gjysht me vete, edhe pse do shta përtam shumë e vështirë me nejtë në një dasëm të sotme, mirë po nuk i përjashtojmë që fmi tonë faktikisht të shohin se kanë gjyshin aty, ose katra gjyshin aty, ose gjyshin aty, edhe ju jepëm të gjitha mundësit që njihin me traditën e kalume, po edhe evalvullimet që bëhen mrenda kohës, faktikisht duhet të respektu. Po ju tash jetoni në qytet, apo? Po. Po, si mundesh me krahasu jetën e qytetit me jetën e fshatit? Cila është më e mirë? Tash me marrë të përgjithshmen, se edhe fshati është transformuar shumë. Mm-hmm. Faktikisht në fshatin ton, unë 5 minuta e kam për shembull fshatin prej qytetit. Mirë po, të gjitha çka i përket qytetit janë edhe në fshat. E kemi ujësjellësin, e kemi kanalizimin, e kemi asfaltimin e rrugëve. Gjithë shka, qka ka qyteti e kemi edhe na. Mirë po, tash trendet të reja, që po bëhat mërgimi i të rinjeve, faktikisht fshati ka mbetë dyqysh shumë një qetësi e veçantë. Na kemi qenë 38 shtëpi, për shkak në fshatin tonë, dikun 850 antarë që kemi qenë të fshatit, sot i kemi vetëm 7 shtëpi aktive, që do të thotë numri i pjestarve që janë në fshat janë 20-27. Është një, që shme thonë, boshatisje e fshatit, edhe pse është knaqësi për shembull të shkosh një shqitrimat e zogjve, ki levizje, ki natyren, e kem lumin aty afer, është knaqësi e veçantë jesh aty. Do më thonë për neve, nëse e krasoj me Zvicrën, shumë ma mirë është tjesh në fshat, se faktikisht në qytet. Po tash me bashkëshorëtë që shakallon, thonë që kur janë njës me u plakë rritët ma shumë dashnia, sa është e vërtet? Po qërë tash në një farë forme me marë të përgjithshmen, ajo vjen të rrit, mirë po janë edhe huqet edhe teket tona që në një farë forme vetë mosha e bon një trysni edhe të burri edhe të gruaja. Mirë po na nuk kemi pas, po thom, kur probleme, edhe pse jemi marrë me dashni, po thom, njëni me tjetërin, edhe sot kalojmë për mrekulli. Pa i ndihmën do njëherë me punët e shtëpisë? Unë e gjithëherë nuk pritoj, po thom, edhe pse kuzhinën e du shumë, shumë herë faktikisht i kryj të gjitha punët, edhe pa dashje që më thot ajo, ullu, unë i ofrohëm edhe i ndihmoj gjithë shka që duhet mërënda shtëpisë. Për fonda, e keni një mesaj për rinim për krejt ata që jënë të në ndjekë? Po, e para, kisha mi e thonë se nështë ta doke si e pahishme kjo që t'ju thomë rini në atë dheune juaj. E para, migrimi kudo që të shkoni, ma mirë se në Kosovë nuk mund e gjenë. E dyta, që gjdo i ri ta ketë misionin e vetë, që në një farë forme t'i arri ato qëllimet e veta dhe në një farë forme t'bohat vetë vetja. Edhe një mision i tretë që kisha me thonë si mesazh, t'jemi të bashkuar të gjithë, t'jemi bashku. Po t'falenderoj shumë për kohën, ishalla e keni shëndetin. Faleminderit edhe juve, ishte kënaqësi që isha me juve.